Miq të rrezë dielli, tashmë do të flasim për konsumatorin. A e dim se çfarë konsumojmë? Është një rubrikë me mjaft rëndësi, së cilës besoj edhe ju i jepni atë vëmendjen e duhur për një shëndet të mirë dhe për një mbarvajtje sa më të mirë të jetës tonë. Jemi si gjithmonë këtu me zonjën Tefta. Sot kemi zonjën Fatmira, me të cilën do diskutojmë një temë shumë të rëndësishme për sa i përket hapësirës së konsumatorit. Mirëseerdhe një zonjë Fatmira. Urime. Është kënaqësi që jemi bashkë. Besoj edhe nga tryeza, ambisa tona dhe gjithë shikuesit e shohin që kemi në qendër të vëmendjes lëngjet. Nuk besoj se ka person që gjatë ditës nuk konsumon lëngje, lloje të ndryshme. Ne dim që kemi nevojë për ato sasitë e duhura që ju do të na i thoni. Çfarë duhet të konsumojmë, çfarë duhet nuk duhet konsumojmë, të konservuara, të freskëta, edhe shumë detaje të tjera të rëndësishme apo jo. Faleminderit për këto fjalë të bukura të hyrjes. Si gjithmonë ndriçon në rrezik. Faleminderit, faleminderit. Bashkë të gjithë bashkë. Bashkë të gjithë. Unë mendoj që në disa cikle emisionesh që kemi zhvilluar së bashku, po. Her pas herë jemi munduar që me këshillat tona të përbashkëta të vinë në ndihmë konsumatorëve në përgjithësi dhe në veçanti zonjave dhe ambisave tona të nderuara. Por para se fillojmë temën e sotme, unë dua të bëj të publikojmë ose të shprehim edhe një herë, të bëjmë me dije të gjithë konsumatorët se jemi në vazhdim të festave të Marsit, jemi në vazhdim të ditës së verës. Sot është një festë tjetër ndërkombëtare. Sot është 15 Marsi, dita ndërkombëtare e të drejtave të konsumatorëve. Jemi pikërisht sot në këtë tavolinë bashkë me ju në ditën e të drejtave të konsumatorëve. Të konsumatorëve botëror në gjithë botën festohet sot 15 Marsi. Pra dita e duhur për të folur. Dita e duhur për më shumë të drejta, për më shumë punë, për më shumë informacion, për më shumë edukim, sikudo edhe në Shqipëri, edhe shoqata e konsumatorit ka zhvilluar një sër aktivitetesh, sidomos në dritë dhe sajnë rrethe dhe epiqendra në Tiranë. Po, patjetër. Atëherë pa humbur kohë po themi urime dhe suksese për festën, atë kalojmë në temën tonë të ditës për pijet dhe lëngjet. Në fakt, këto ditë të rëndësishme që ju e përmendët si kjo e sotmja, le të themi që bëhen premisë për të përmirësuar gjithçka që mund të ketë ndonjë problem ose çështje që lidhen me konsumatorin. Kjo është shumë e vërtetë, pra është një sensibilizim jo vetëm për mbar konsumatorët shqiptar, por le të mbetet edhe kjo një thirrje për organet shtetërore përgjegjëse, të cilat janë mbrojtëse e të drejtave të konsumatorit. Të fokusohen më shumë në mbrojtjen e të drejtave të konsumatorit, të zbatojnë ligjet, rregullat dhe standardet në mbrojtje të konsumatorëve. Fjala konsumatorë është shumë e gjerë dhe të drejtat e tyre janë pafund. Të paktën sot i kemi të ligjëruara në ligje dhe në standarde, por që kërkojnë zbatim nga organet kompetente. Sigurisht. Mirë, kalojmë tek tema e ditës tani. Kalojmë tek tema e ditës me pijet dhe lëngjet si domosdoshmëri për organizmin. Po. Kemi trajtuar shumë herë për ushqimet, ushqimet bazë të jetës, ushqimet e ndryshme. Kemi trajtuar për racionet e balancuara, kemi trajtuar shpesh herë dhe temat të ndryshme, por mos harrojmë që krahas ushqimit, njeriu ka domosdoshmëri dhe konsumimin e pijeve të ndryshme. Duke filluar nga të gjitha moshat, do të themi pija e parë, baza e jetës, sikurse keni thënë për ushqimet, është uji. Uji është burimi i jetës. Ndryshe thonë shkencëtarët që nga uji kemi lindur. Po. Aty është zanafilla e krijesës e organizmit. Po. Pra, duke trajtuar pijet, do të fokusoheshim fillimisht tek pijet bazë për njeriu. Duhet të dimë që një përqindje e madhe e organizmit tonë është përbërë nga uji. Në strukturën e çdo organizmi, sidomos tek fëmijët, është përqindje më e madhe ujë që shkon 65-70% ujë. Mjaftu shumë. Tek të moshat të ndryshme, bie sipas moshave dhe gjendjes fiziologjike. Po, po, po. Pra, si të marrim ujin e shëndetshëm, si të konsumojmë çdo ditë këtë produkt bazë të jetës, që shoqëron gjithë kohën, të gjitha moshat, që shoqërohet i vetëm po është përbërës dhe tek shumë ushqimet e tjera. Po, pra jo vetëm rëndësitë veçantë, ka një rëndësi të veçantë, uji i sigurt, uji me të gjitha cilësitë dhe përbërjet e tyre. Është, unë do të përmendja këtu dhe një fjalë të urtë të madhit Aleko Xhoxhe, që thotë, nuk ka burim më të mirë, më të shëndetshëm, se sa uji natyror. Pra, tash vlen të themi që kemi ujin e burimeve, por kemi edhe ujrat të tjerë, të përpunuara, kemi edhe ujëra të ambalazhuara që trajtohen, por qëllimi është që të konsumojmë, të na sigurohet uji me të gjitha cilësitë dhe vetit normale. Të kemi ujë të sigurt në familjet tona. Gjë për cilën shumë konsumator
si ku dënë e tiranë dhe gjithë Shqipërinë e bënë e dyshim këte. Kjo, falë strukturave qeveritare, falë strukturave të shëqërive të tjera, të usilës kanalizive dhe të tjera. Mënyra si funksionojnë edhe sa rigorozë janë në regullat. Pra, atërë unë do të thosha për konsumatorin, për anvisa tona, është domës dëshmëri konsumi i ujt të pak të 2 litra në ditë. Ose ndryshe thonë 4 gota, 6 gota, si pas gotave që mund të përdojmë në familje. Me ato gramaturat. Êshtë do mos dëshmëri të përdojmë ujnë, si do mos të këtë fëmijët, në shdo ko, sa herë të këtë dëshirë. As njës duhet të frenojmë fëmijën që të pijë ujnë. Êshtë do mos dëshmëri se ruan metabolizmin. Êshtë do mos dëshmëri se ruan temperaturën. Merë pjesë në të gjithë metabolizmin dhe në të gjitha proceset, jo vetë metabolike, po enzimatike dhe kudo, pra është jetësor. Jo vetëm jetësor, po ujë është dhe rigenerus i qelizëve. Ujë është dhe pastrus, është dhe higjenik në të gjitha drejtimet e konsumatorëve. Po dhe në proceset. Një problem është alinë që neve si duhet ta zgjedhim këtë ujë kur ne e marim në... Kur shkojmë e blejmë, si të duash. Shumë e vërtet. Thamë që ujë më i mirë dhe pija më i mirë është ujë natyror, ujë i burimeve. Ujë i burimit, i krojë të fshatit. Ujë të mamë, i krojë të fshatit tonë, në kemi dhe këmë. Por, në një temë tjetër e do të flasim dhe për ujë në ambalazhuar dhe për ujë në rjetit. Do të specifikojmë ujë në vete, to. Sot do flasim në tërsi për pije dhe lëngje. Për ujë rjetit nuk e konsumajnë. Ka fjallë, ka zëra, ujë qezmës, pra ndryshë të thuat ujë rjetit. Ujë rjetit, so. Sepse shpesh herë ka patur ndotje, shpesh herë ka pasur në bingarkesa, shpesh herë i klinur në norm ose në norm. Pra, është bërë shpesh herë shqetësimi konsumatorve që ka sjellë pasoje në shëndetin e tyre. Mos përmëndim të shqit që në para shumë vitesh, dhe më thonë në 93-shin, apo dhe në... Para 20 vitesh, ka pasur edhe epidemi për shkak të ujit të ndotur, sidomos për kolerën në Kuqovën e disa zonat të tjera. Në qoftë se kemi një familje që nuk arrin të blej do të ujin, edhe ajo, si një anvisë e mirë, merë ujin e rjetin, e zien atë, edhe... Kjo është një mënyrë praktike më e thjeshtë dhe... është e vlefshme në kuptimin e kësaj që i ruan kjo ujë këto vlera, që është kriprat minerale të tjera. Në shumë të drejtë, zonja Tefta, e thone dhe shfaqe të shqetësim, se vërtet, jo të gjithë familjet tona shqiptare e kam bugjetin e duhur të blejnë ujë. Pra, ujën që e rjetet, në pamundësi, normal, nëse, tashin në futemi në cilësit që është ujë i cilësisë mirë, pa erë, pa ngjyrë dhe me kriprat mineralet të domës doshme. Por, një mënyrë për të mënjanuar të ndotjen bakteriale, është që të zijem ujë në kurset e shtëpisë. Dhe taftojmë mundësisht në bazën ftose në frigorifer dhe... Qdo të thot të zjejmë? Do të thot që të dëmtohet mikroflora patogjene. Do të thot në cilën temperatur duhet ari ujë që ne themi e kemi zjerë. 100 gradë është temperatur e vlimit, po thuj se këte e din gjitha zonjat e shpis. Ska gjë e kujtojmë. Pra, jo shumë mirë bëjmë, shumë mirë. Po, sepse ka momente që themi i dim gjërat po dhe nuk i dim. Atëre, si kur se tham një liter ujë për kulturën e konsumatorëve, ujë burimi, ujë pastër, përmban 6-7 gram kripre minerale. Dhe ajo që e bën më të vlefshëm, që e bën burimi në jetës ujnë, janë këto kripre minerale që përmban. Edhe unë do të thoja disa nga kripre minerale që përmban ujë, më të rëndësishëm, janë fluori, që merë pjesë në ruetjen e dhëmbëve. Po. Janë kripre të zinkut, që merë pjesë jo vetëm në metabolizmin e enzimave, për ashtë dhe mbrojtës dhe kryojnë imunitetin të organizmin njëriut. Kemi kalciumin. Kemi kaliumin, është baza e kaliumit që e bën ujin më të shëndeshëm dhe më të sigurt. Krahas këtyre, kemi natriumin me pakic dhe disa bikarbonate të ndryshme. Unë do thosha pra që ujin do të trajtojmë vërtet në një temë më vete se ka kaq shumë gjëra, kaq shumë përbërës dhe fjalë për të thënë sa vërtet nuk do t'ja blenë të emisioni sotëm, duhet të qëndrojmë shumë. Tani, thamë që ujë është, se duash pjesë dhe bazë e jetës tonë. Dhe duhet, pyrë në gramatura që thamë, a merë pjesë si të duash qaj në lëngë që duhet të marri trupi jonë, si të duash në qofë se temi që do marim 6 gota ujë, mund të marim 2 gota ujë, 2 gota ose 3 qaj, kombinimi i lëngjeve, shumë e vërtet. Nëse kemi folur për ushqimit e balancuara, do të flasim dhe për pijet e shumëta që konsumojmë çdo ditë. Është kusht dhe domosdoshmëri që uji duhet pijet nga të gjithë të paktën 2 litra në ditë.
krahas lëngjeve të tjera. Sidomos në periudhën e stin të ndryshme, ne konsumojmë dhe pije të tjera, lëngje të frutave. Përdorim zakonisht qumshtin si lëng, për shembull tek fëmijët, përdorim dallën si freskuese, si pije sidomos në pranverë apo në verën e nxehtë. Fillon ngrohet koha. Por krahas këtyre, në tavolina, në fast food apo në familje, ne përdorim çdo ditë pije të ndryshme, sikurse janë çajrat, pim kafen, pim lëngjet e portokallit, ato lëngjet natyrore të shtrydhura për shembull. Lëng, do të flasim tamam sot për lëngjet e frutave dhe të perimeve. Pra lëngjet e freskëta, lëngjet nga frutat e freskëta, jo lëngjet e konservuara. Po sigurisht, sigurisht. Që pata shumë e kemi thënë. Ja këtu për shembull kemi bër ujë me pak lëng limoni, këtu kemi shtrydhur portokallin, pra nuk ka më mirë që krahas shijes normale të ujit në familjen tonë, në persona të ndryshëm, të shtrydhëm edhe pak limon dhe ai quhet thjesht ujë me limon. Po çfarë bën në këtë rast? Sikurse kemi thënë, të gjitha frutat, bazën e tyre, vlera e tyre qëndron te kriprat minerale dhe te vitaminat, sidomos vitamina C. Krahas vitaminës C te të gjitha frutat, kemi edhe vitaminën A, që është baza e rritjes, është baza e zhvillimit, është baza e rigjenerimit të qelizave të organizmit. Pra unë do të thoja që një fëmijë i çfarë do moshe, të pak të mbi 3 vjetë, deri në 6 vjetë, është domës dëshmëri që kras ujtë, që e kërkon organizmi, duhet të japim të pijet e shëndetshme. Pra, lëngjet naturale, lëngjet e freskëta naturale. Sepse në këto ko, duke e dhënë lëngun e portokallit, fëmijës tonë, jo vetëm që i kemi plotësuar atë nivelin me masën e duhur të lëngjeve, por i kemi dhënë në këto ko të gjitha elementet bazë të portokallit. Pra, i kemi dhënë të gjitha kriprat minerale bazë që e mbrojnë atë dhe japin imunitetin, i kemi dhënë vitaminën C dhe vitaminën A. Në të njëjtën formë mund t'i marr një i rritur, nuk mund të marr lëngjet e freskëta, po mund ta marr një kanaçe të një lëng portokalli të konservuar, diku. Siç kemi thënë, fantat të ndryshme i ivi portokalli. Po nuk janë njëta gjë gjithsesi. Por çfarë do të thotë, të bëjmë thjesht një dallim zonja Tefta. Kemi thënë të produktet e konservuara që kemi dhe produkte të ndryshme shtesë. Pra kemi ato saharozat, sheqernat, kemi sukrozë, kemi ato ruajtësit, pra konservuesit. Por çfarë do të themu? Nëse konsumojmë një 30 litra, 30 ml apo 200 ml një gotë lëng portokalli, do marrim të gjitha vlerat dhe vitaminat. Ndërsa një kanaçe Fanta portokall ose një pije tjetër, vërtet ose një pije tjetër, thjesht për krahasim i ka më të ulura këto vlera ushqyese. Pra, në farë mënyre është ulur niveli i vitaminës C, që në sot me kohët moderne dhe me zhvillimin e ekonomisë së tregut dhe të prodhuesve në përgjithësi, po fillojnë të shtohet ky acid askorbik tek pijet freskuese. Pra, në farë mënyre për të kompensuar dhe për të dhënë vlerat e duhura këtyre lëngjeve. Krahas lëngut të frutave, që thamë lëngun e portokallit, kemi lëngun e mollës, kemi lëngun e shegës, kemi lëngun e qërshie, janë të ndryshme. Kemi dhe pijet që zakonisht çdo njeri prej nesh, çdo konsumator, çdo nxënës apo student zgjohet të mëngjes dhe ka të nevojshme. Është bërë traditë që të pimë një çaj apo një kafe. Një kafe, ashtu është. Çfarë do të rekomandonim ne për konsumatorët? Unë do thoja që vërtet kafeja është të gjithë e dim një produkt nxitës, sepse përmban kafeinën, është ndihmon në punën e zemrës, ndikon në tensionin arterial, por duhet këshilluar që personat që vuhen nga tensioni i lartë nuk duhet ta përdorin. Por krahas këtyre vlerave energjike, unë do të këshillojmë këtu së bashku për konsumatorët, në asnjë mënyrë kafeja në mëngjes nuk duhet pirë esull. Pra, pa ngrënë, me çdo kusht, çdo njeri prej nesh, çdo konsumator duhet të konsumoj diçka, një ushqim, një panina, një byreka, veç çfarë të mundet që të ketë, që stomaku të ketë filluar punën. Pse ndodh kjo? Se vërtet është nxitës kafeja. Të gjithë e pim kafeën dhe është nxitës për trurin, për sistemin nervor, pra për sistemin e qarkullimit gjakut, por ka dhe pasoja. Nxit sekretimin e lëngut gastrik. Dhe konsumimi i përhershëm i kafes në mëngjes, pa ngrën, pa ushqim, do të thotë që ne jemi në prag të gastritit, kemi dëmtuar stomakun. Pra, çfarë bën kafeja realisht, të flasim pak në gjuhën edhe të mjekut? Po, krahas nxitjes, ajo me njëherë sekreton të lëngu gastrik dhe
sinjalizon stomaku një mbushje. Në fakt kjo është mbushje e zbrazët. Se thjesht mbushje nxit... gënjeshtare le të themi. Po, se thjesht nxit qelizat dhe e lë stomakun për pas 20 minutash apo 30 minutash bosh. Kjo do thotë që ne nuk kemi marr pijen e shëndetshme, ne nuk dim ta ruajmë shëndetin ton. Por kras kafes në përdorim të përditshëm sot është dhe çaj. Shumë shkencëtar thonë më mirë të pish çajin sesa kafen. Zakonisht në Shqipëri preferohet kafeja. Përsëri edhe një herë të kafeja me qenë se dolim, nuk duhet të konsumohen më shumë se dy kafe në ditë. Nuk duhet të konsumohet kafeja mbas dite, sepse krahas këtyre elementeve të mirë ka edhe atë çështjen e pagjumësisë. Pra nga nxitja nga kafeina që përmban të lë dhe pagjumë deri në orët e vona të natës. Pse përdoret çaji atyre? Është mirë, çajrat janë të disa llojeve, kemi çajin jeshil, çajin e malit, kemi çajin e blirit dhe shumë e shumë bimë të tjera që jo vetëm që pihet si lëng, por çaji është dhe kurativ. Edhe kurativ, shërben dhe si është dhe kurativ, pra shpesh herë ai në saj të përmbajtje, sidomos çaji i malit, që mblidhet normalisht në kohën në kushtet natyrore, e pjekjes, në kushtet natyrore, mblidhet në korrit, në kohën e lulëzimit, thahet në kushtet të mira, ruhet në kushtet të mira të pastra dhe pa lagështirë, atëherë, që të gjithë kemi të qartë dhe vlerat ushqyese të çajit, por çfarë duhet të themi për konsumatorët diçka të re? Çaji në vetvete përmban disa polifenole, disa substanca që krahas një pakisë të vogël kafeine ka, pra prandaj tham duhet ta zëvendësojmë kafeën me çaj, por këto polifenole kanë disa avantazhe, kanë disa veti që janë antidiuretik, janë antiinflamator, janë anti ose të themi ndryshe, janë qetësuese. Po, janë kanë veti qetësuese. Kanë veti qetësuese. Kanë veti antibakteriale, kanë veti antivirusale. Pra, është kundër, është në një farë mënyrë jo vetëm desinfektues, jo vetëm lëng, por lufton gripin, lufton ta themi dhe patologjitë, lufton gripin, lufton temperaturën, lufton infeksionet të ndryshme, sidomos infeksionet e aparatit tretës. Një minutë, pra, këtu do të qëndrojmë pak. Po. Me që dolem dhe ke aparatit tretës. Normalisht. Në qofë se themi për kafen që nuk duhet apim esëll, sepse kryojmë ato gastritin apo do më të ngënjim stomakun, gjithmonë e kemi lëmbosh, çajin mund të apim ashtu. Apo jo? Shumë e bukur dhe kjo pyetje, se mund të na e drejton edhe konsumatorët. Po, sigurisht, po prandaj, ne... Pra me qënë se ka një pakic të kafeines, nuk është nxitës, pra po është qetsues. Çajin mund të apim pa frikë, edhe në esull. Normalisht që është më e mirë ta shoqërojmë me një ëmbëlsirë. Po sigurisht, ose me biskot, ose me një biskot, me ç'të ndodhet. Por nuk rrezikon, pra nuk e dëmton aparatin tretës, nuk e dëmton sistemin. Nuk ka efekte të mëdha anësore. Pra është më mirë nëse pim dy kafe në ditë. Është mirë të pim 5 çaj në ditë. Pra, sepse ndihmon, ndihmon aparatin tretës, ndihmon në shumë sëmundjet e tjera. Ne kemi mirë që pim çajin. Po, e nisim ditën në rezediellin e çajit. Pra, vërtet që ndikon në metabolizmin e organizmit. Jo vetëm që bën atë tretjen, sikur se ujë dhe lëngjet e tjera në stomak, por rekomandohet shumë edhe për sëmundjet e tjera. Krahas qetësues është ndihmon edhe në caps lock. Shumë persona përdorin çajin, sidomos personat në moshë ose të moshat e të treta. Ka çajra me emra të posaçëm ose me bimë të ndryshme, por në të gjitha mënyrat, çaji i jeshil, çaji i malit kanë vlera të pazëvendësueshme që duhet të përdoren pa frikë dhe në çdo kohë. Është shumë më mirë të pim një çaj sesa të pim një kafe. Është shumë më mirë të pim çajin disa herë në ditë sesa pije freskuese të gazuara apo gazoze të tjera. Në fakt doja të ndryshoj se ja pihet me gaz, pihet pa gaz. Pra, nëse kemi thënë, nëse duhem të bëjmë edhe një herë një ndarje, të themi pijet e shëndetshme. Po. Pijet e shëndetshme janë pijet origjinale të freskëta. Në moment zonja Tefta e shtryt portokallin e bën. Në moment kemi ujin e pastër, kemi ujin e kontrolluar, ujin e sigurt dhe shtrydhim limonin, marrim ujin me limon të pastër, që krahas ujit si lëng, përfitojmë edhe vlerat e tjera shtese për të balancuar dhe për të normalizuar metabolizmin e organizmit. Po pijet me gazet, çfarë efekti japin? Sepse janë të tregtueshme, përdoren në familje, por si qëndrojmë në vlerat dhe sa duhet i përdorim? Është vërtet, nëse themi, sidomos fëmijët njëri kanë deri në vesë përdorimin e pijeve. Unë do të thoja që të paktën për fëmijët në asnjë mënyrë nuk duhet të përdoren pije me ngjyrë. Që do të thotë, pije të konservuara. Pije të konservuara janë baza e obezitetit.
janë baza e sëmundjeve diabetike. Aty nis. Të herë pas hershme, sot nëse dikur e shihnim shenjat e diabetit tek të rriturit, sot që në moshën 9 vjeç, 11 vjeç, sidomos tek adoleshentët, i gjejmë të gjitha llojet, sidomos diabeti 1 dhe diabetin 2, dhe këto janë baza nga pijet e gazuara dhe nga fast foodet. Po. Ushqimi i shpejtë që ne kemi trajtuar. Që ka këto antioksidant, ka ngjyrues të ndryshëm, ka acidet ushqimore, por që të gjitha këto pije freskuese të gazuara bëjnë këtë nxitjen e aparatit tretës, bëjnë këtë mbushjen boshe. Këtë mashtrim që i bëjnë organizmit dhe artificiale. Dhe në këtë mënyrë pra që s'kemi bërë gjë tjetër, por kemi rritur nivelin e sheqernave. Po. Kemi dëmtuar stomakun, kemi rritur nivelin e sheqernave krahas këtyre edhe me ushqimet e pakontrolluara ose ushqimet me shumë yndyrë apo me shumë krip, siç kemi thënë që janë baza e sëmundjeve të obezitetit, sidomos për gazin. Çfarë mund të themi për gazin, sepse shpesh gënjen dhe fëmijët nga ajo. Krahas unë do thosha vërtet krahas këtyre emulsioneve gjyrusve të tjerë apo shtesave të tjera, pijet me gaz janë të dëmshme për shëndetin e njerëzit. Se në këtë rast shumë fëmijë bëhen nervoz, vërtet janë kërkues. Por jo vetëm që dëmtojmë aparatin tretës, po pijet me gaz dëmtojnë keq edhe shikimin. Dëmtojnë keq pra ulin dhe nivelin e shikimit. Pse? Se përqindja e madhe e gazit, realisht sapo mbushim një gotë ai fillon e fluskullon, do të thonë fillon e formon ata fluska. Ka një efekt ndoshta që pra, normalisht tash që mos e bëjmë bujë, konsumimi i përditshëm arrin këtë dëmtime të organizmit dhe të shëndetit të konsumatorëve. Pra, kur frekuentohen vazhdimisht, se nëse konsumon një pije të gazuar në kohë vapër, në kohën e plazhit, një herë në 3 ditë apo një herë në 6 ditë apo një herë në ditë, nga një i rritur, po në fëmijët absolutisht janë. Po fëmijët janë kategorikë. Në mënyrë kategorikë. Prandaj kemi thënë disa herë që nëse duam fëmijën tonë të shëndetshëm, duhet kemi racionin ushqimor të balancuar. Duhet kemi pijet origjinale, që do të thotë kemi lëngjet e frutave dhe lëngjet e perimeve. Pra, shpesh herë kemi thënë nëse një familje nuk e realizon, nuk e siguron dot këto pije nga frutat e freskëta, mund ta zëvendësoj me ujin. Me ujin. S'ka asgjë të keq, mund të përdorim lëngje të tjera dhe më mirë ujin sesa pijet e gazuara. Pra, ka shumë metoda, ka shumë mënyra për të dalë dhe për të siguruar jo vetëm lëngjet, por edhe vlerat ushqyese. Ju të kemi shëndetin. Se krahas lëngjeve të fruktave kemi edhe lëngjet e perimeve, apo zonja tetë. Po, të mos i janë shkalon. Patjetër. Gjë të cilën ju i keni në përdorim të përditshëm. Po, patjetër dhe për fëmijët. Për të ardhur në ndihmë konsumatorëve, sidomos për fëmijët. Nëse themi të lëngjet e fruktave kemi bazën e kriprave minerale, vitaminën A dhe vitaminën C, tek lëngjet e perimeve dhe tek perimet në tërësi, thuhet një shprehje tjetër që perimet janë baza kockore, baza e strukturës së organizmit. Pse thuhet kjo? Se vërtet, sikur se tham, krahas të gjitha perimet, krahas lëndëve ushqyese të domosdoshme, pa i përmendur në të gjithë perimet, baza është vitamina A, vitamina C, vitamina D. Tek disa të tjera kemi edhe vitaminën E. Këto prania gjithë këtyre mikroelementeve, këtyre vitaminave, i bën perimet të pazëvendësueshme. Jo vetëm që janë ushqimet e leta në tretje, në metabolizën dhe përthithen më lehtë nga organizmi. Pra, por janë domosdoshmëri për të patur aparatin tretës normal, për të funksionuar të gjitha i gjithë metabolizmi edhe për të patur vërtet një shëndet të mirë. Këto perime për ta bërë të ditur, këto perime janë të freskëta. Jo të zjera dhe të shtrydhura. Këto duhet jenë të freskëta. Gjithmonë, nëse themi tek frutat, do të marrim lëngën origjinal të pastër nëse kemi fruta të pastra. Po. Edhe tek perimet, gjithmonë duhet kemi perime të freskëta dhe të pastra. Po, patjetër. Pra, mund të marrim karrotat, mund të marrim karrotat. Po. Të freskëta, se në të kundër nuk përfitojmë lëngun e duhur, që të fitojmë të gjitha vlerat ushqyese të duhura. Kemi lëngën e domates, lëngun, ndër të tjera kohët e fundit është përdorur edhe lëngu i spinaqit. Po, lëngu i spinaqit, kastravecat, kastravecat në tërësi, specet e domates që kanë krahas këtyre funksioneve. Ka një rëndësi të madhe për të luftuar sidomos sëmundjet e kancerit. Sëmundjet tumorale. Pra, janë jo vetëm ushqyese, por kurative. Ja, dhe kurative dhe parandalues shumë të mirë. Shumë sëmundjeve. Sa keq, shikoj orën, asnjëherë nuk na premtojnë minutat për t'i thënë të gjitha, por kjo është diçka e mirë sepse ne vazhdojmë në hapësira të tjera. Duke falënderuar bashkë me zonjën Tefta, zonjën Fatmira që ishte këtu, ne të presim përsëri pasi kjo temë ka ende shumë informacion për të dhënë. Besoj që për të ndihmuar konsumatorët na presin fjalë të reja dhe këshilla të reja.
Faleminderit punë të mbarë dhe mirë se t'na vini përsëri. Ndërkohë, miqtë e mi dhe unë ju falenderoj që qëndruat bashkë me ne në rubrikën A e dini se çfarë konsumojmë.